Pejgamberit alayhi salatu wassalam. Njihe fin tënde, çdo të hënë dhe të mërkur, ora 15 në Radio Audionur. Ora 15 në Radio Audionur. Disa të tjerë e kanë braktisur totalisht historinë e profetit sallallahu alaihi wasallam, e si rrjedhoi nuk i njohin ngjarjet e saj, ndërsa pjesa tjetër që këtu përfshihen njerëzit e suksesshëm, ata her pas here e lexojnë atë, meditojnë, e mësojnë, nxjerrin dobit dhe orientimet e duhura. Allahu subhanu wa taala me mëshirën e tij përmes librave të cilat i ka shpall, edhe përmes pejgamberëve të cilët i ka dërgu në mënyrë të përsosur, në mënyrë të mrekullueshme. Pejgamberit alayhi salatu wassalam janë ilaç, janë melhem për çdo sëmundje, janë zgjidhje për shumë probleme për muslimanët e asaj kohe, për neve në këtë kohë, po do të mbesim. Na nuk duhet të lexojmë vetëm për me lodh veten, por na lexojmë edhe për me qetësu veten. Prandaj ka lloje të librave që janë për të qetësu, prandaj normal se me kalimin e kohës njeriu arrin. Besimtari ka nevojë për mëshirën e Allahut Azza wa Jall në këtë botë, siç tham, dhe në botën e ardhshme. Ka nevojë besimtari për mëshirën e Allahut Azza wa Jall në këtë botë për të jetuar me kënaqësinë. Pra arsyeja pse Allahu xhalla shanuhu na ka vendosur neve në këtë jetë, na ka vendosur në këtë botë, Allahu don më na sprovu, don më na pa, don më na testu. Emision edukativ fetar me hoxhallar të ndryshëm nga trevat shqiptar. Çdo të hënë dhe të mërkur. Ora 15. Njihe fin tënde. أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني في السهام أتعشق مثل الربا والشجر فتهدي الضياء لها يا قمر أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Përshëndetje të nderuar dëgjues, vëllezër dhe motra të radios Audionur. Takohemi sërish së bashku kështu me vargun e emisioneve të njëpasnjëshme me transmetim nga studio numër 1 e radios Audionur në Prizren. Dhe të dashur dëgjues, nga ora 15 deri në orën 16 çdo të hënë dhe të mërkur kemi emisionin Njihe fen tënde me hoxhallar të ndryshëm nga trevat tona shqiptare, që do të thotë kemi nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e kështu me radhë. Sot siç ju kemi paralajmëruar, me neve në studio është Hoxhi Jusuf Hajrullahu nga Shkupi i Bukur. Hoxh, selam aleikum, mirë se erdhe. Aleikum salam wa rahmatullah, mirë se ju gjetëm. A thash mirë që Shkupi është i bukur apo? Po, besoj që po. Edhe pse Prizreni mund të i bëj konkurrencë. Se përket bukurisë. Të nderuar dëgjues të radios Audionur në +38349 283 në Viber mund të shkruani, po ashtu në Instagram dhe në Facebook duke na kërkuar Radio Audionur, pra mund bëni pyetje vetëm me SMS. Besojmë dhe shpresojmë me një të ardhmen të afërt të rregullojmë edhe çështje teknike dhe të kemi mundësi që të inkuadrojmë edhe telefonata. Tema që do të lexojë Hoxha tha një porosi profetike. Po, kështu ishte. Dëgjojmë së bashku për një gjysmë eventualisht 40 minuta, pastaj presim pyetjet e juaja. Hoxh, mikrofoni për ty të dëgjojmë me shumë kënaqësi. Allahu ju nderoft. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu al-husna lil-muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Was-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya al-mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallimu tasliman kathira. Fillimisht falënderimet më të sinqerta dhe absolute i takon madhërisë Allahut Gjeleshan vë Gjelle Gjelalu, i cili na i ka bërë të dashur imanin, islamin, Kur'anin dhe na ka zbukuru në zemra dhe në shpirtat tanë, më pastaj qomi selam dhe salavatin bi Muhammedin, alayhi salatu wassalam, bi familjen e tij të dashur, bi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin, e përcjellin mësimet, porosit, mesazhet e kësaj feje deri në ditën e fundit. Besimtar dhe besimtar të nderuar, ju që na ndjekni në këtë emision, sot me lejen e Allahu Gjeleshanu do të ndaj me ju një porosi
profetike nga deti gjigant madhështor që është i përmbushur me porosi dhe mesazhe, me margaritar dhe perla, urtësi dhe mesazhe nga goja e Resulullahit alayhi salatu wassalam. Fillimisht po e paraqes një ajet kuranor ku Allah i madhëruar i drejtohet të gjithë besimtarve me një urdhë imperativ duke thënë: "Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Thot Allah i madhëruar, atë që u jep i dërguar i Allahut, merrne, pranone, ndërsa ata çka u ndalon u tërheq vërejtjen, largonu maksimalisht. Të nderuar, nuk ka dyshim se figura e Resulullahit alayhissalatu wassalam është madhështore, sado që flasin gjuhët tona, sado që shkruajnë librat, ai pejgamber mbet madhështor, sepse të tillë e krijoi Zoti i gjithësisë. Ai nuk ishte vetëm profet, ai nuk ishte vetëm dhe njeri i madh, por ishte një vëlla i mirë, ishte një shok dhe mik i dashur, ishte një edukator i jashtëzakonshëm. Ishte nga ata njerëz që kur shikonte një të keqe, i digjej zemra dhe me urtësinë më të madhe e korrigjonte atë. Ishte nga ata njerëz që kur e pyeste për diçka të mirë, me zedhin më të madh që mund të ketë ndonjë mësues, ai shpjegonte nxënësit më së miri ata që e pyeste. Andaj, fjalët e tij ishin të pakta, por me kuptim të thellë dhe të plot. Kur dora e tij e butë vihe mbi supën e njërit prej shokëve të tij, fjalët që dilnin nga goja e këtij profetit futshin thellë në përzemra e nuk u harroshin asnjëherë. E merrte shokun e tij anash dhe i fliste 2 apo 3 fjalë. Ishin fjalë me peshë, sepse dilnin nga zemra e tij atij personi që donte çdo njeri pa mas. Këtë porosi të vogël që dua ta shpalosi para juaj është një porosi gjigante dhe madhështor që duhet secilin nga ne çka e ndëgjon, ta lexon, madje ta rilexon, ta ndëgjon dhe rindëgjon me 10 herë, se vërtet është hadith për plot mirësi, për plot urtësi, për plot mesazha të mëdha. Andaj, me 2-3 fjalë i dërguari i Allahut ja mësonte fejen shokut të tij. Nuk e zgjate shumë, folte pak, mirë po, fjalë, porosi universale. Jo rasisht, bashortja e tij, Aisha radhiyallahu anha, thoshte se i dërguari i Allahut aq pak flitte me një tubim dhe me xhlis, sa që secili nga ne që ishte prezent mund të t'i numëronte fjalët që i thoshte në atë tubim. Pak, mirë po, kuptim të thella dhe të mëdha. Andaj, të nderuar besimtar, kam zgjedhur për juve një porosi të Resulullahit alayhissalatu wassalam. Një fjalë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i tha njërit prej shokëve të tij, që e donte shumë dhe pa mas. Realisht, ai donte të gjithë shokët e vet, por këtë person e donte shumë, sepse ishte nxënës dhe i zgjuar dhe her pas here e pyeste vazhdimisht të dërguarin e Allahut. E ky person ishte Muadh ibn Jebeli, Allahu qoftë i kënaqur me këtë. Madje i dërguari i Allahut për këtë sahabi thoshte se më i miri që e nje
halalin dhe haramin e gjithë kësaj feje ishte Muadh ibn Gjebeli. Muadh ibn Gjebeli e donte xhenetin dhe kishte frikë shumë nga zjarmi i xhenemit. Ai tregon, kur e pash një ditë të dërguarin Allahut të vetëm, askush nuk ishte përreth tij, lart të tjerëve u afrova dhe i thash: Ja Rasulullah, kam një pyetje që s'më le të flej natën dhe më ka shqetësuar dhe kam hall dhe breng shumë. Më tregon një punë që më fut në xhenet dhe më ruan nga zjarmi i xhenemit. Qultu ya Rasulullah, akhbirni bi amalin yudkhilni al-janna wa yub'idni min an-nar. O i dërguari i Allahut, më trego për një punë që më fut në xhenet dhe në të njëjtën kohë më mbron dhe më ruan nga zjarmi i xhenemit. Vetëm kaq dua, nuk dua më shumë. E i dërguari i Allahut e ndëgjoi me vëmendje, i cili e shikonte besnikërinë dhe sinqeritetin tek Muadh ibn Gjebeli, ju përgjigj: Laqad sa'alta an azim wa innahu la yasirun ala ma yassarahu Allah. I tha: O Muadh, ke bë një pyetje, mirë po është pyetje e cila është gjë e madhe, madhështore, por me lejen e Allahut është e lehtë për ata që Allahu ja ka lehtësuar. Ta'budullah wala tushriku bihi shay'an. O Muadh, gjëja e parë që dua ta them është: adhuroje Zotin, adhuroje Allahun e madhruar e mos i bëj shok asnjëherë. E më pastaj tuqimu s-salah wa tu'tu z-zakah wa tasumu Ramadan wa tuhijju l-bayt. E më pastaj fale namazin, agjeroje Ramazanin, jepe zekatin edhe shko në hax sipas mundësive. E më pastaj mësuesi Rasulullahi alayhis salam e pyet nxënësin e tij, sepse ishte nxënës besnik dhe ishte i zellshëm: O Muadh, ala adulluka ala abwabil khair. O Muadh, a nuk e dëshirë të tregoj dyert e punëve të mira? Tash i dërguari i Allahut pe jep informata dhe deturi shtesë nga ajo që është obligative edhe madhështore. I thot: Ajal, po i dërguari i Allahut, kam dëshirë të më tregojsh për punët e mira. E i dërguari i Allahut tha: As-sawmul junnah. Agjerimi është buroj. Të agjerosh nafile jashtë muajit të Ramazanit. O sadaqatu tutfiu al-khatiya kama yutfiu al-ma'u an-nar. Më pastaj vazhdoi duke thënë: lëmosha dhe sadakaja e fik gjunat mëkatet sikur se uji që e fik zjarin. Pastaj vazhdoi: o salatu rajul fi jawfi lejl. Më pastaj e Muadh, falja e namazit natës është një send vërtet prej punëve të mira. E më pastaj dërguari i Allahut vazhdoi duke lexuar një ajet nga Kurani ku thot Allah i madhëruar: tatajafa junubuhum anil madajihi yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Më pastaj Allah i dërguari i Allahut e lexon një ajet nga Kurani, nga suratu Sejdë, thot: kur Allah i madhëruar i përshkruan besimtarët e mirë që garojnë në punë dhe vepra të mira, thot Allah i madhëruar, këta besimtarët i lajgojnë trupat e tyre, largohen nga dysheki, nga shtrati i tyre natën dhe drejtohen Allahut duke fal namaz, nga friga që kanë dhe shpresa, dhe nga ata që Allahu i ka bajgatu me pasuri, ata japin dhe shpenzojnë. Vazhdon ajeti duke thonë: nuk mund ta di askush se çfarë shpërblimi është fshehur për këta. Të nderuar besimtar, nuk e di besimtari
se çka ka përgatitur për ata i cili ka punuar dhe ban vepra të mira, ka për t'i surprizua Allahu në ditën e Kiametit, është problem për ata që kanë punuar në këtë dunja. Pastaj vazhdon përsëri i dërguari i Allahut duke i thënë: "Ela ukhbiruka bi ras al-amr wa amudihi wa dhurwati sanamihi." Ja Muadh, a do ta dish se çështja kryesore cila është shtylla e saj dhe kulmi i saj? Po, kultu bela ja Rasulullah, i thash, po si jo i dërguari i Allahut, kam nevojë për këto informata. E më tha i dërguari i Allahut: "Rasul amru al-islam." Çështja kryesore është Islami. Wa umuduhu as-salah, ndërsa shtylla e saj është namazi. Wa dhurwatu as-sanami al-jihadu, ndërsa kulminacioni i kësaj feje është gjihadi në rrugën e Allahu xhaleshanu. E më pastaj vazhdon sërish i dërguari i Allahut duke thënë: "Ela ukhbiruka bi malaki dhalika kullih." A të tregoj për sekretin e gjithë këtyre gjërave deri tash. A të tregoj për epilogin e gjithë këtyre deri tash ka u cek. Po tha Muadh ibn Jabal, e i dërguari i Allahut fa akhadha bilisani wa qala kuffu alayka hadha. E i dërguari i Allahut tha, e mur gjuhën e tij për dorë, tha, frenoje gjuhën, zotroje gjuhën, mos e le të fol vend dhe pa vend. Wa qala Muadh, e Muadhi kur e ndëgjoi tha: "Ja Rasulullah, inna nuakhidhuna bima natakallum bih." O i dërguari i Allahut, a kemi për të marrë në pyetje për shkak fjalëve që do flasëm? Atëherë thot Rasulullah: "Thakuletka ummaka ya Muadh." O Muadh, të pas nana, a nuk e di se njerëzit nuk i hedh në zjarr të xhenemit përveç gjuha e tyre. Pra, çfarë ishin këto fjalë? Thën shkurt, brenga dhe shqetësimi i Muadhit ishte shqetësimi i gjithë sahabeve. Ata nuk ishin njerëz të fjalëve. Ata flisnin pak, mirë po punonin shumë. Pyesnin pak, e zbatonin shumë. Ata nuk i zinte gjumi natën nga shqetësimi. Vallë, a do të hyjmë në xhenet apo në zjarr? Kjo ishte brenga, halli i të gjithë sahabëve. Ata kishin kuptuar situatën dhe ishin të sigurt se ardhmja e tyre ishte ose xheneti ose zjarri i xhenemit. Për këtë e pyeti edhe Muadh ibn Jabali të dërguarin e Allahut për atë punë çka e dërgon besimtarin në xhenet. E i dërguari i Allahut nuk i tha thjesht: "Bëj punë të mira Muadh, ti po pyet për një çështje e madhe." Vërtet, je duke pyet për një send që është finali, finishi i secilit nga neve. Atë duket e lehtë të hysh në xhenet e të ruhesh nga zjarri i xhenemit. A nuk e di se Allah i madhruar e ka dërguar këtë fe pikrisht për këtë objektiv? Të gjithë pejgamberët e Allahut kanë ardhur me këtë synim, t'i fusim njerëzit në xhenet me lejen e Allahut dhe t'i largojnë nga zjarri i xhenemit. Madje edhe librat e Allahut kanë zbritur për këtë qëllim. Thot Allah i madhruar në Kur'an: "Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz, wa ma al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur." Dije se ai cili është shmangur nga zjarri i xhenemit, është larguar njëherë për gjithmonë nga zjarri i xhenemit dhe është fut në xhenet me lejen e Allahut, ky njeri le të gëzohet se vërtet ka shpëtuar dhe ka korr sukses. Dhe dije se jeta e kësaj dunjas është vetëm se një mashtrim i shkurt dhe një knatësi e vogël. Andaj nuk është lehtë të hysh në xhenet. Vallahi është aq e vështirë, saqë kur Allah i dërguar e krijoi xhenetin me knatësitë më të mira që i posëdon dhe ato elemente që janë në xhenet, ju tha me lajkëve: "Shkoni dhe shikoni xhenetin." Kur shkuan me laçet me shiku xhenetin, kur e pa nga bukuria, ata të mira që i ka xheneti, than: "O Zot, nuk ka me met njëri që nuk do të futet në xhenet." Mirë pa Allah i madhëruar sërish xhenetin e rrethoi me sfida, me sprova, me telashe, e pastaj ju tha: "O me lajqet e mia, shkoni për së dyti dhe shikoni xhenetin." Kur e shikuan xhenetin,
të rrethuar me lloj-lloj të lashe, sprova, me sfida, than, nuk ka asnjëri për të futur në xhenet. E më pastaj, Allah i madhëruar e krijoi xhenemin, zjarmin, me vështirësitë, me gjitha ato tmerrat që i ka xhenemi, ju tha me laçeve, shkoni dhe shikoni. Kur e shikuan xhenemin, zjarmin, than, o Zot, kush ka më ndëgju për zjarmin e xhenemit, ka për të larguar. Mirë pa Allah i madhëruar sërish për s'dyti, e rrethoi zjarmin e xhenemit me knacit, me lloj-lloj knacit të kësaj dunjajës. E më pastaj tha, o me laçet e mia, shkoni sërish, shikoni zjarmin e xhenemit, e kur e shikuan xhenemin, me knacit, me epshet, me kanjet, me gjithë pasionet të rrethuar, tha, nuk ka për të shpëtuar askush. Andaj, vallahi është aq e vështirë, sa që me laçet kur e pan xhenetin, se me çfarë vështirësi është rrethuar, tha o Zot, askush nuk do të hyjë në xhenet. Por Zoti tha, do të hyjë ata që i përveshin krahët për këtë, dhe unë kam për t'ja lehtësuar rrugën për në xhenet. Kush e do rrugën e mirë, sa do e vështirë të jetë, aja bëhet e lehtë me lejen e Allahu xhaleshanu, sepse lehtëson Zoti i gjithësisë. Allahu tha në Kur'an, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Ai cili jep nga shka Allahu i ka begatu nga pasuria e tij dhe ka droj dhe frikë Allahun e madhruar dhe ruhet nga haramat dhe beson më të mirën, botën tjetër, e beson ahiretin, e beson xhenetin dhe xhenemin, e beson takimin me Allahun xhaleshanu, thot Allahu, këtij personit kemi për t'ia lehtësuar rrugën për xhenet. Në të kundërtën, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Ndërsa ai cili është koprac dhe tamaçar dhe nuk jep nga ajo që Allah i ka begatuar dhe ka pasuru, dhe bati panvarur, nuk ka nevojë ky njeri për Allahun e madhëruar, dhe përgënjeshtron botën tjetër, e përgënjeshtron takimin me Allahun xhaleshanu, e përgënjeshtron xhenetin dhe xhenemin, e Allahu si rezultat thot, fasanuyassiruha lil yusra. Tina kena me lehtësuar rrugën nga më të vështirën, rrugën për xhenem, që do thot, do t'ja lehtësojmë, nga se ky njeri është përcaktuar, e do të keqen, andaj dhe e lehtëson rrugën ka e keqja. Kush e do rrugën e keqe? Ajo është e lehtë dhe Zoti nuk ja vështirëson për këtë, por në fund të gjithë kemi për të kthyer tek Allahu i madhëruar, e do t'japim llogari për ata që kemi punuar. E dijeni se Allahu nuk e do të keqen dhe nuk i bën padrejti askujt. Tash si spjegim dhe një sqarim, një elaborim rreth këtij hadithit madhështor. Thot i dërguari i Allahut fillimisht, o Muadh, je duke pyetur për një çështje madhështore, mirë po, Allahu ka për t'ia lehtësuar atij i cili synon në atë. Fillon thot, o Muadh, adhuroj Zotin dhe mos i bëj shok atij. Ky është një parim gjigant, ku të gjithë pejgamberët e Allahut e kanë pas moto, që nga i pari dhe i fundit, wa laqad ba'athna fi kulli ummetin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ne kemi dërguar pejgamber në çdo popull, në çdo shoqëri dhe në çdo ummet, secili nga ata e promovonte këtë moto duke thonë, o popullim, adhuroni vetëm Zotin dhe largonu besimeve të kota. Adhuroni Zotin edhe kurrën e kurrës mos i bani shok. E më pastaj, nëse këta e realizojnë me përpikshmëri të plot, me sinqeritet të plot, atëherë thuaj ja Muadh, thuaj ummetit, le ta falin 5 kohë të namazit gjatë ditës dhe natës. Edhe nëse këta e pranojnë dhe e praktikojnë në jetën e tyre, thuaj se Allahu e ka bë obligim dhënien e zakatit për ata të cilët posedojnë pasuri. E më pastaj vijon urdhë tjetër, agjerimi muajit Ramazanit. Edhe nëse kanë pasuri dhe posedojnë shëndet, atëre kanë obligim kryerjen e haxhit sipas mundësive.
Këto janë obligative, këto janë farzët e Zotit, madje konsiderohen nga shtyllat kryesore të Islamit. E më pastaj dërguari i Allahut po informon për disa gjëra vullnetare, gjëra fakultative, të cilat njihen në gjuhën e shariatit nafilet, duke i thonë o Muadh, a do ta dish rrugët e punëve të mira, e cilët janë këto punë të mira? Fillon i dërguari Allah duke thonë, esomul gjunne, të agjërosh vullnetar, nafile, jashtë muajit të Ramazanit, që janë ditët e hëna dhe të enta, ditët e bardha, e kështu me radhë. Dije se agjërimi nafile është mburoj, sikur se ushtari që shkon në luftë, e merr mburojën me vete. Po kush kështu agjëron nafile? Pra, jashtë muajit Ramazanit që janë muajt e tjera, ky njeri mbron veten e tij nga fjalët dhe punët e pahishme. Andaj agjërimi mbron robin nga zjarmi i xhenemit. Ndëgjoj me vëmendje për ata të cilët agjërojnë jashtë muajit të Ramazanit, se çfarë përgëzimi i dërguari i Allahut ju jep, duke thënë, kush agjeron vetëm një ditë për hir të Allahut, Allahu i madhëruar ka për të larguar atë njeri 70 vite nga zjarri i xhenemit. Çfarë mburoje të jep Zoti vetëm robin nëse agjeron për hir të tij. Vazhdon me vepra tjera duke përmend sadakaja dhe lëmosha i fik gjunat dhe mëkatet sikur se uji që e fik zjarrin. Madje në hadith tjetër thotë dërguari i Allahut, sadakaja fshau razi e shun dhe fik i dhërimin e Allahut subhanahu wa taala. Të nderuar besimtar, a dini se nëse Allah i madhruar është i dhuruar me një popull, me një familje, me një shoqëri, mirë po, në mesin e tyre ka nga ata të cilët japin lëmosh sadaka fshau razi, që kur kush nuk i sheh, e bën sinqerisht vetëm për hir të Allahu xhaleshanu, Allahu ka për të larguar i dhërimin e vet nga mesi këtyre njerëzve. E më pastaj, për veprave vullnetare është edhe namazi i natës, ku i thot i dërguari i Allahut të falësh 2 rekat namaz në mesin e natës, është për gjërave çka e reflekton në shtëpinë tënde, reflekton në imanin tënd. A e di se shtëpi ton i ka mbuluar errësira e madhe. Nuk ka që e largon këtë pluhën të errësirës përpas nëse ngritmi her pas here, duke marrë abdes në mbrëmje, duke falër në file vullnetare. A e shihni, thot Allah i madhëruar robin tim, kur ngritet dhe fal namaz natë? Po, kë ngritet natën të më përkujtuar vetëm mua. A e keni pa ndonjëherë njëri të këtill? Me të vërtetë është dhunti e madhe, prandaj lusë Allahun xhaleshanu të na ndihmoj ndaj vetes tonë. Pastaj dërguari i Allahut vazhdon më tutje duke thënë, a do ta dish kokën e kësaj çështje, shtyllën dhe kulmin e kësaj? Po, thot i dërguari i Allahut, po thot Muadh ibn Jabal, na falni, atëherë thot i dërguari i Allahut, çështja kryesore është Islami, që nuk kupton dëshmia e shahadetit, që është formula e tauhidit, kur robi e dëshmon duke thënë la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah, ky vetëm se e ka pranuar çështjen kryesore të kësaj feje. Mirë po, për ta ruajtur, mbrojtur maksimalisht, duhet të vendos disa dyrek dhe shtylle, e ata janë namazi. Manifestimi i namazit vetëm se ti krijon shtylla në këtë objekt gjigant që është kapitali më i madh islami, ndërsa pastaj vazhdon thot kulmi i kësaj është xhihadi në rrugën e Allahut xhaleshanu. O vëllezër të nderuar, ky problem është i sqaruar një herë për gjithmonë. Kush ka mëshirë për veten e tij, le të punoj. Kush nuk ka mëshirë, ai merr në çaf vetëm veten e tij. Namazi është shtylla e kësaj feje, e kush e rrezon këtë shtyllë, e ka rrezuar fejen e Allahut madhëruar. Ndërsa kulmi i kësaj fesë është xhihadi në rrugën e Zotit. Xhihadi nuk është vetëm luftë, por është shumë më tepër se kaq. Është përpiqje, është mundim. Ndërsa në fund vjen edhe luftja me qëllim që të gdhendet padrezia, mizoria dhe të ndalohet nga ajo. Pastaj dërguari i Allahut tha edhe atë fjalën që nuk e priste Muadh ibn Jabal.
Asë ne nuk e pretëm. O Muadh, a do ta dish për sekretin e gjithë këtyre punëve? A do ta dish ajkën, epilogën e gjithë këtyre deri tash çka e përmendëm? E kapi gjuhën e tij fort dhe tha: "Amsik alejke hadha." O Muadh, zotroje gjuhën, frenoje gjuhën. Ndërsa Muadhi çuditshëm tha: "O dërguar i Allahut, a për fjalët që i themi do të marrëmi në llogari tek Allah i madhëruar?" I dërguari i Allahut ja kthen tha: "Të pas nana ty o Muadh, pa nuk e di se ajo që ka i fut më së shumti njerëzit në zjarr të xhenemit është pikërisht gjuha. Gjuha i fut njerëzit në zjarr. Kur njerëzit analizojnë veten e tyre thonë: a për këtë gjuhë u futëm në zjarr? Asnjëherë nuk na pas ka shkuar ndërmend kjo gjë." Prandaj dërguari i Allahut ka thënë: "Kush ma garanton epshin e tij dhe gjuhën e tij, unë kam për t'ia garantuar xhenetin e Allahut." Garantoni nderin dhe gjuhën e tij, t'ju garantoj dërguari i Allahut xhenetin e tij. Pse gjuha? Me gjuhë mohohet Zoti, me gjuhë akuzohen njerëzit, me gjuhë gënjehet, me gjuhë bëhet padrejtia dhe mizoria, me gjuhë bën të gjithë të zezat, të këqijat dhe belat. Për gjuhën sahabët kanë thënë: "Kjo gjuhë është dashur të mbahet në burg më shumë se gjithçka tjetër." Andaj Zoti na bëf nga ta njerëz që u mjaftojmë me 2 dhe 3 fjalë. Njerëz të mirë nuk u duhet të mbash ligjërata as leksione. Njeriu i mirë e kupton dhe e pason të mirën. Ata njerëz i ka drejtuar Allahu dhe ata me të vërtet janë të mençur. Kjo është gjithçka në këtë jetë. Të nderuar besimtar, i dërguari i Allahut her pas here i ka këshilluar pikërisht këtë sahabi Muadh ibn Xhabelin edhe me porosi të tjera. Një ndër to është atë shumë e ka po tek Muadh ibn Xhabelin, se çfarë kujdesi ka shfaq para porosive profetike. Një ditë i dërguar Allah i thot: "O Muadh, të dua vetëm për hir të Allahut xhaleshanu. Andaj mos e le asnjëherë pasi të falish namazin, ta bësh një lutje duke thonë: O Zot, më ndihmo të përmendi ty, të falendroj ty dhe të kryej ibadetin në formën më të mirë." Të nderuar besimtar, kur ka dëgjuar Muadh ibn Xhabeli këtë fjalë, të dua për hir të Allahut, si va mërmenja, a thua vallë, si ka fletat nat Muadh ibn Xhabeli. Më ta thonë këtë fjalë një mik dhe një shok i dashur, ti me të vërtet ke për të met pa tekst. Imagjinoje, i dërguari i Allahut i thot: "Ja Muadh, të dua vetëm për hir të Allahut." Andaj e ka vëret se ka qenë nxënës i sjellshëm, nxënës i cili ka pas ambicie dhe vullnet të lartë të ndëgjoj porosi profetike. Andaj do të përmendë edhe disa porosi vetëm shkurtimisht, me të cilën i dërguari i Allahut her pas here këshillonte Muadh ibn Xhabelin. Një ditë për ditëve i tha, e mur për dorë, tha: "Ja Muadh, ec pak me mua." O Muadh, po të jap disa porosi. Prandaj ki mendjen. O Muadh, ke frikë Zotin. Thuaj gjithmonë të vërtetën. Mbaje besën, dorëzoj amanetin, braktise tradhin, mëshiroj jetimin, ruaj komshiun, mbaje zemrimin, zbuti fjalët, jepu selam çdo kujt, mos ju nda xhamatit, grupit, rrethit, shoqërisë, unitetit, kuptoj mirë Kur'anin, duje ajetin, friksoj llogaris, mos ju mbështet shumë kësaj jete sa është e shkurtur, punën që të besohet bëje sa më mirë. O Muadh, unë po të ndaloj për diçka, andaj ki kujdes, mos e shaj muslimanin, as mos e fondo, mos e beso gënjeshtarin, mos e përgënjeshto të sinqertin, mos e kundërshto prisin e drejt, mos bë fesat në tokë. O Muadh, kujtoj Zotin në çdo pemë, në çdo kur. Sa herë që të bësh një gjuna, me njerë pasoje duke u penduar dhe duke bë vepra më të mirë që të fshyhet ky mëkat dhe ky gjuna. Qoftë kur je dhe vetëm, qoftë edhe kur je me njerëzit e të tjerë dhe sjellu me njerëzit me moralin më të mirë. Lutë Allahun të na bën nga ata njerëz që pyesin pak e punojmë shumë. Zoti na bëf nga ata që dëgjojmë fjalën e mirë dhe e pasojmë atë në formën më të mirë. E lutim Allahun e madhëruar që të fuz në zemrat tonë dashurinë për këtë pejgamber të Allahut, të na bëjë nxënës të mirë të këtij profeti,
të këtij mësuesi dhe edukatori më të mirë. E lutem Allahin madhruar të na i fal gabimet tona, të mëdha apo të vogla, ata që duken dhe ata që nuk duken, ata që i bëna me qëllim dhe pa qëllim. Lutem Allahun e gjithësisë të na ruaj zemrat tona, gjuhët tona dhe gjymtyrët tona nga çdo punë e lik. Allahu ju shpërbleft, Allah ju nderoft, ndërsa lutja jone e fundit është alhamdulillahi rabbil alamin. Dhe të ndëruar dëgjuam së bashku ligjëratën nga Hoxha Jusuf Hairullahu. Është momenti për të bërë një pauzë të shkurtër dhe pastaj për të rikthyer në studio dhe për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit Njihefen tënde, që me neve në studio sot është Hoxha Jusuf Hairullahu. Qëndroni me ne dhe rikthehemi pas pak. Të ndëruar dëgjues, pas kësaj ilahie, do të vazhdojmë tutje me minuta që i kemi në dispozicion, një 13 apo 15 minuta. Me neve në studio është Hoxha Jusuf Hairullahu nga qyteti i Shkupit dhe më tutje pra ju mund të bëni pjesë e këtij emisioni. Të ndëruar dëgjues, në +33 49 283 048 në Viber, mund të shkruani po ashtu në Instagram dhe në Facebook. Dhe pa humbur kohë kalojmë tek pyetjet, shoh çfarë pyetje ka ardhur në Hoxh. Thot selam aleikum për ju dhe për Hoxhën e nderuar. Për namazin istiharës si bëhet niyet? A bëhet niyet? Bismillahirrahmanirrahim. Sa i përket pyetjes për namazin e istiharës. Fillimisht namazi i istiharës është një namaz ku bëhet për qëllim kur dikush prej neve synon, apo ka qëllim të martohet, apo ta bëhet dhe një punë, e tash pasi që i ka marrë të gjithë shkaqet dhe sebepet, edhe në fund duhet ta vulose, ta përfundojë me namaz istihare që do të thot, o Zot, i fal ata në 2 rekat, në fund e mban lutjet, o Zot, nëse është hajr dhe dobi mirësi për mua, kjo piknisje e martesës është në favorin tim, favorin e familjes, në favorin e fejes, e dunjas dhe ahiretit, o Zot, ma mundso. Në të kundërtën, nëse nuk është në interesin tim, është dëm dhe sherr për mua, për familjen, për dunjan dhe ahiretin, o Zot, ma largo. Kjo bëhet me këtë niyet. Niyeti është në zemër, nuk ka nevojë të bëhet me gojë, po mjafton me zemër, ngritesh ti falësh 2 rekat namaz istihare. Allahu e di më së miri. Vazhdojmë me tutje, miq të dashur dhe dëgjues të Radio Sadio Nur, kalojmë tek mesazhi i radhës. Thot selam aleikum, namazi i xhenazës, a është namaz apo jo? Sepse kam dëgjuar se ka mendime që nuk është namaz pasi që nuk ka Fatiha. Fillimisht namazi i xhenazës përderisa emërtohet namaz, automatizëm kuptohet se është namaz. Përderisa i thuhet namazi i xhenazës është namaz. Mirë, po linda e pyetja se në këtë namaz nuk ka ruku dhe sejdë. E nuk kupton kjo namaz apo jo? Mirë, po në librat ku trajtohet jurisprudenca dhe fiku i adhurimit i ibadetit e kanë emërtuar si namaz. Pastaj se e përket elhamit, këto do të bëjë një ndërhyrje. Namazi i xhenazës është fillimisht norma dhe dispozita është namaz farz kolektiv. Nuk është farz individual. Që nën kupton, nëse ngritet disa njerëz për t'ia falë namazin e xhenazës një personit, një muslimanit apo muslimanes, të tjerët bien poshtë, nuk e kanë obligim dhe detyrë dhe borxh. E ky namaz i ka 4 tekbire. Tek tekbiri parë, tek disa dietar edhe disa methebe, knohet subhaneke duke e bashkangjitur dhe një shtesë tjetër, o gjelle thenauke. Mirë, po tek disa dietar dhe shkolla tjera, në tekbirin e parë këndohet elhami, suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, deri në fund, sikur që kanë ardhur shumë hadithe të vërteta, ndërta Abdullah ibn Abazi, djali i Axhës Rasulullahit, një ditë për ditëve
e falte namazin e xhenazës si imam, edhe ngriti zanin në tekbirin e parë duke kënduar elhamin. Kur e përfundoi namazin e pyetën, tha, e bona me vetmin qëllim duke ja bë me dije xhamatit, ata që janë lidhur pas meje, se duhet të këndohet Elhamdulillahi Rabbil Alamin në tekbirin e parë, andaj dhe grita zanin, edhe pse nuk ka nevojë të ngritet zani. Mirë po, në disa raste, momente dhe rrethana, ndonjëherë lejohet një gjë e tillë, vetëm ja bë me dije se duhet kjo gjë të veprohet. Sikur se ndodh ndonjëherë në raste kur je duke ngrënë ushqim, buk në sofër, ndonjëherë me qëllim e ngrit zanin duke thonë Bismillah, që m'ja bë me dije aty që ke përreth vete, djathtas edhe majtas, që duhet ta kujtojnë Allahun madhëruar, ta përmendin ku dojnë më hangër ushqim. Kjo është ajo përgjigja e asaj pyetjes, ndërsa Allah e di më së miri ti. Allah e shpërbleft, o gjendëruar, ne vazhdojmë me tutjen. Pyetja radhës thotë: Selamu alaikum për ju o gjendëruar dhe për ju vëllai em, Allah e shpërbleft për ligjëratën dhe këshillat. Pyetja ime është se në ditën e xhumë, nëse je udhëtar, a mund të bashkohet dreka dhe qindia? Selamu alaikum. Aleikum selam rahmetullah. Fillimisht, nëse je udhëtar, nuk ka dyshim se ki statusin udhëtar dhe udhëtari nuk e ka obligim me fal namazin e xhumas. Po nëse e fal, nuk ka fare të keqe, madje shpresojmë se do të shpërblehesh. Tash lim pyetja, pasi që nuk e fal xhuman, nga se nuk e ki obligim dhe detyrë për musafirin dhe udhëtarin, atëra a lejohet të ngjitet dreka dhe ikindia. Edhe këtu ka dietar ndajnë mendime të ndryshëm. Një grup prej tyre thotë se jo, nuk lejohet, nga sa akoma është ditë e xhumë, edhe pse ti e fal namazin e drekës. Andaj nuk lejohet një gjë e tillë, duhet të falen në veti. Mirë po, ekziston edhe mendimi tjetër ku thotë se mund të bashkohen namazi i drekës dhe ikindis, nga se ti vetëm se e ki statusin udhëtar dhe musafir dhe nuk të pengon një gjë e tillë, edhe mundesh të veprojsh ti ngjitesh edhe drekën dhe ikindien, apo edhe në fund akshamin dhe yacin e kështu me radhë. Allahu e di më së miri. أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني في السهام أتعشق مثل الربا والشجر فتهدي الضياء لها يا قمر أتعشقها أم رثيت لحالي فجئت تشاركني في السهر أعزك أني Vazhdojmë me tutje të nderuar dëgjues, kemi edhe 5 minuta apo 6 deri në fund të këtij emisioni, plus 383 49 283 048 në Viber mund të shkruani dhe në Instagram, po ashtu edhe në Facebook, duke na kërkuar me emrin, do të thotë të nderuar dëgjues, me emrin Radio Adynor. Kalojmë tek pyetja e radhës. Thotë selam aleikum për Hoxhën Jusuf dhe për ty moderator. Pyetja ime është ka shumë gjatë hoqë për bima shkort. Thotë probleme familjare, si zakonisht shumica pyetjeve janë me probleme bashkëshortore për fat të keq. Thotë të dy jemi që falmi namaz, unë dhe bashkëshorti im, por që shpesh hasmi në mos pajtime apo keq kuptime mes nesh. Kemi 2 fëmijë, pra njëri martuar, njëri jo, kurse thotë ne ende ballafaqohemi me probleme të martesës. Thotë shpesh më shkon mendja që të ndahem nga bashkëshortja, pasi që nuk po mund të gjejmë një gjuhë përbashkët, edhe thotë pse falmi, pse agjërojmë, ka herë thotë po mundemi me rujt veten kashi asoj inatit mes vete ose problemeve që mund të kemë. Thash është pyetja shumë e gjatë, por ka shumë që edhe çështja e vjeherit apo vjerrës është problem i shumë çifteve, pra që dhe aty thot konflikti është që po shtin familja e
e ti e saj dhe këtë rast sot çfarë duhet bëjmë këtë pikë thot sepse nuk e dua ndarjen dhe dua të jetoj, por se thot ka herë po vin disa momente që thjesht vetë se s'pe tha me gojë se përndryshe zemra po thot le të ndahemi më mirë kështu se sa të jetojmë me këto probleme. Cila është këshilla juaj? Fillimisht këto gjëra duhet kuptohen me një farë prizmë interesant. Nuk ka familje që nuk ka probleme dhe të lashe. Secili ka sfidat e vet, në atë fushën e vet, në atë kandin e vet. Mirë po i mençëm krye familjari duhet të menaxhohet në formën më të mirë. Problemet lindin. Problemet kanë qenë dhe në kohën e të dërguar e Allahut. Po është fletove ndonjëherë biografinë e Resulullahit a.s. do të vërej se her pas here kanë pasat ata, mirë po duhet të ish menaxhues i mirë. Problemet duhesh duke ul edhe duke gjetë një gjuhë përbashkët me çiftin tan. Dietar kanë përmend një 3 elemente komponente për të cilat nëse i kultivojnë edhe burri edhe gruaja mes vete kanë me pas një jetë të rahatshëm, një jetë lumturi, një jetë komode. Normal, ka aty këto përjashtime, mirë po do të ketë jetë të lumtur. Nëse kanë dashuri mes vete, nëse kanë respekt mes vete, mirë kuptim mes vete, ti jesh i bindur se do të i tejkalon këto probleme dhe sfidat. Mos haro një gjë, kur ke probleme edhe familjare, lutë drejtë Allahu xhaleshanu. Ai mas mirë ti ua rregullon problemet dhe telashet. Është mirë një lutje që dua të them juve, edhe këtë të cilët kanë probleme familjare, për të cilën Allahu në Kur'an e ka regjistruar në Suratul Furqan. Edhe duhet ta kemi në agjendën e lutjeve dhe duave tona. Këtë lutje bëj shpesh, mirë bëj nga loçka e zemrës, bëj nga sinqeriteti i thellë. Këtë lutje Allahu na ka mësuar duke thonë: Rabbena hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. O Zot, na dhuro familjes tonë, edhe pasardhësve tonë, na dhuro asi prerje dhe knaci, me të cilët do të kënaqet syni jonë kur ta sheh punën, veprën, shërbimin dhe izmetin që na bë. E nëse ti e lutu Allah, fut me neve dashuri, largoj zongat, largoj telashet mes neve, me emër të Allahut do t'ja dalish. Patjetër, pastaj mos e lëni shejtanin dhe cytjet më fut mes juve. Mos e lëni. Për një fjalë nuk ka nevojë të stërmadhon gjanat. Për një gest, disa gjana her pas here duhesh ti neglizhosh. Shtiresh kështu nuk po ndëgjon. Shtiresh kështu nuk po e sheh. Ti me një anë, pala tjetër me një anë, edhe kështu me emër të Allahut zgjedhen. Edhe njerë, nuk mundesh ta anashkallosh krejt, mirë po me lutje, me dua, me urtësi, me sabër, me mençuri. Pa her pas here, unë ju këshilloj të jepni dhe sadaka, jepni lemosh. O Zot, jam duke dhënë lemosh të varfrit dhe fukaras, që të bizotrojnë familjen te me rahatia, knatësia, muhabeti, e kështu me radhë. Largoj të laqet mes neve, idhnimet dhe zangat. Shpesh, lutjet, duat, thuj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. O Zot, kërkoj mbrojtje tek ti nga shejtani i mallkuar, me emër të Allahut. Nëse i përmbash këtyre porosive dhe udhëzimeve, ke për t'ja dal me lejen Allahu xhaleshanu. Allah e di më së miri. Atëherë, hoxhë nderuar, këto është fundi i hapësirës së rezervuar për këtë emision. Ne të falenderojmë shumë që ke gjetë kohë dhe hapësirë të na nderosh neve e në veçanti dëgjuesit tanë duke udhëtuar prej Shkupit deri në Prizren. Allah ju në nderoj gjithashtu vllai nderuar naim, edhe ata të cilët na përcjellën. U takoshëm herë tjera. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. E miq të dashur dhe dëgjues të radios Audionur, repriza e këtij emisioni është nesër nga ora 11. Deri takimit tonë të radhës, më mbeçë e ju vazhdoni të qëndroni edhe me tutje me programin tonë. Asalamu alaykum.